Καλησπέρα. Thank you, Prime Minister. Καλησπέρα. Faleminderit për mikpritjen. Gjithmonë kam dashur të vizitoj vendin tuaj. Shumë prej ideve të demokracisë, filozofisë, letërsisë i kanë rënjet këtu në Athinë. Ekonomia greke ka nevojë për mbështetje dhe të vijojë reformat e ndërmarra. Ka ende shumë sfida për të kaluar, por së bashku, krah për krah do të përballemi me to. Një ekonomi e mirë e Greqisë do të jetë e rëndësishme për të gjithë botën. Populli grek u tregua i mëshirshëm për emigrantët duke i mërpritur refugjatët. Por ky nuk është një problem grek, është një problem i të gjithëve. Sa i përket çështjes së Kipros, ne diskutuam dhe shpresojmë se zgjidhja do të vijë shumë shpejt dhe do të jetë shembull se çfarë arrin diplomacia. Carlos. Ishte kjo deklarata që presidenti në ikje i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama dha në ndalesën e parë në Athinë gjatë konferencës së përbashkët për shtyp me kryeministrin Tsipras, duke e konsideruar Greqinë një ala të besueshëm në angazhimin e saj në NATO. Sa i përket zgjedhjes së Trump president, Obama u shpreh: "Leksioni që mora është se sa më shpejt i përballim darjet dhe frikrat, aq më pak shtohen populizmat", duke nënvizuar se fitoria e Trump nuk është njësoj si Brexit. Është e rëndësishme që Barack Obama është këtu në Athinë, ku priten të merren vendime të rëndësishme, jo vetëm për Greqinë, por edhe për Europën. Bashkimi do të sjellë unitet dhe integritet. Ne biseduam lidhur me marrëdhëniet tona në ekonomi. Greqia është përballur me sfida të ndryshme, sidomos ato ekonomike. Presidenti Obama na ka ndihmuar në vështirësitë me të cilat jemi përballur. U shpreh kryeministri Tsipras. E sa i përket raportit me Turqinë për çështjen e Kipros, sipas kreut të qeverisë, marrëdhëniet do të vijojnë vetëm në sajt të bashkëpunimit pa presion dhe do të gjendet zgjidhja duke u bazuar në rezolutat e BE-s. Mesazhi im për pjesën tjetër të Evropës është se unë do të vijoj të mbështes idenë që vetëm masat shtrënguese nuk mund të sjellin prosperitet. Një Evropë e bashkuar është një e mirë për të gjithë botën. Ishte kjo deklarata që presidenti Barack Obama dha gjatë një bisede të shkurtër me Tsipras. Më herët presidenti amerikan në ikje u prit në pallatin presidencial nga homologu Pavlopoulos. Popujtan janë të lidhur me njëri tjetrin nga misia dhe bashkëpunimi. Jam i sigurt se pasardhësi juaj do të vijojë të njëjtat hapa, u shpreh homologu grek. Gjatë takimit Obama theksoi se NATO është absolutisht etik dhe një gur themeli sigurisë. Në aeroportin e shtetit Helen, kreu i shtëpisë së bardhë u prit nga ministri grek i mbrojtjes Panos Kamenos. Vizita Obamas në Greqi si pjesë e turnit të fundit në Europë do të zgjasë 2 ditë për të nisur më pas drejt Berlinit. Më shumë se 5000 forca sigurie vendase dhe 500 agjent amerikan kanë rrethuar kryeqytetin Helen. Masat e sigurisë janë ndërmarrë për të siguruar jetën e presidentit dhe për të shmangur protestat të forcave anarkiste dhe partisë komuniste.